Në Partinë Socialiste nuk zëvendëson askush askënd, por marrin përgjegjësi, pra kolegët marrin përgjegjësi të ndryshme, ashtu siç na ka ndodhur në historinë tonë politike në vazhdim. Unë kam lëvizur nga Gjirokastra, nga Korça, në Tiranë, sot vi në Vlorë, është privilegj që dhe përgjegjësi shumë e madhe që të vish të jesh drejtues politik i qarkut të Vlorës. Damiani dhe gjithë stafi politik këtu ka bërë një punë të shkëlqyer. Tet mandatet janë tet mandate të rëndësishme që i kanë dhënë një fitore të vazhdueshme, të rëndësishme në 2017 dhe në 2021-in Partisë Socialiste. Ka pas momente që sytë e Shqipërisë kanë qenë nga Vlora, nga mandatet e Vlorës dhe asnjëherë Vlora nuk ka zhgënjur. Siç e theksova, është përgjegjësi dhe linja jonë politike është vazhdimsi në Vlorë. Nuk ka asnjë surprizë. Ne kemi filluar punën për mandatin e 4-të. Dhe puna për mandatin e 4-të kalon pikë së pari nga modernizimi i partisë, zgjedhjet lokale me zgjedhje të zgjuara, pa surpriza, të rëndësishme në vazhdim të asaj politike që ka theksuar kryeministri për qarkun e Vlorës dhe për bashkinë e Vlorës. Ndërkohë Partia Socialiste ka pasur një për një konflikt, një luftë me bashkinë, si do të jetë? Sa i takon në raporteve dhe luftës brendshme që ka pasur Partia Socialiste e Vlorës, konflikti me bashkinë, si janë raportet tuaja me zotin Lelin? Partia Socialiste nuk ka konflikte, ka debate. Dhe konfliktet përjashtojnë le të themi ata që i iniciojnë. Politika jonë, politika e Partisë Socialiste e kryeministrit, nuk ka ndryshuar në raport me bashkinë e Vlorës dhe nuk do të ndryshojë. Kemi rrugë për të bërë së bashku, të gjitha pyetjet që do të thotë, do të marrin përgjigje në vazhdimësi, por po ju garantoj që s'ka asnjë surprizë në vazhdimësinë e politikës që ka prononcuar kryeministri edhe drejtuesi i deri tanishëm i qarkut, pra Damiani. Do të thoshë Vlorë e bukur por e vështirë. Do të Gjiknuri bashkoi socialistët, do vazhdoni në këtë rrugë. Socialistët janë të bashkuar, do vazhdojmë punojmë po në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë, se shikon ndryshe nuk do kishim fituar tre mandate rresht edhe të po bëhemi gati të fillojmë punën edhe për të katërtin. Madje e kemi filluar, kështu që bashkimi i socialistëve është në esencë çelësi i suksesit. Do të punojmë reforma administrative. Investimet e Vlorës do vazhdojnë të jenë po në ato rrugë si mandati i parë, mandati i dytë dhe mandati i tretë. Vëmendja e kryeministrit, që ta dini, nuk ka ikur asnjë sekond nga Vlora, ashtu siç e ka vëmendjen në Tiranë, në Durrës, po sigurisht në atë aspekt Vlora ka qenë dhe privilegjuar se ka pasur kryeministrin si deputet edhe vazhdon ta ketë akoma megjithse sigurisht që sot është në listën zyrtare të Durrësit. Reforma në administratë? Reforma në administratë është çështje administrative, nuk është çështje e drejtuesit politik të qarkut apo sekretarit.